Ciao, salut, këtë, ha? Ua, biba! Ua, hajde o burë, mo! Tja përshe që më rëdhina, hajde se më buni shqipë qëmë! Ha, po! Ha, bre! Ba, ca tërë, po të tërë më shku, ma, po! Qe, qe, thujshtash të i rëdhavisht? Qe, shku ishtë të një më pojsh? Bo, ba, dhe vina dhe dhale! Ali, shkujra bashkë. Ta unë, hajde zemrën. Hajde. Hes, guti. Gjithë he bjatë he me kundra dhe mrena përre. Po, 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 me ke bletë të kundra treja, dvija, tratë vojtë në treja. Po, e kom faqë që ti bletë, mi? E, e, mirë, si e. Po, je ka që djali në burë. Po, jem të e qupë. Për marë me veti, pse? Qësh me vetin, po, me? Ma, qësh me s'me marë. Ma kesh dy e me ty, po, le, ti e di që të rullan. Në kur, të rullan, po, bashkë, po, qëta për marë me vetu, se ga i kërku në sudorë, po, jetë batalë, qështë të tharë, bile ta marë ta qesë. Batalë, a në pome, po, dënë me... Po, në të pome, aty kokolat blak, një nëjë sena, shë nëjë sena, hetë, pritë, po. Po, dhe shpak, në shpi nuk jëmë gëqëj, ledi olin të shpia, flish me gojë nëjë sen, në bokare, ta që të flakën e zitë. Nuk fole, nuk fole, kërë të u bo, valoj, nuk fole, I le. Pa si e më ka shkojmë në ndasëm më në burë, pa leket bërseni se që ka në vjusen, tja pa të bëtë bokare më të full në e sena, më në marë fëtyrën. Nuk fole, nuk fole, kërë të u bo, valoj, nuk fole. Nuk fole, apenin. Nuk fole. Nuk fole, nuk o kisha që i le, të ka men që më rëshri që ashtë të. Ani, nuk fole, nuk fole. Ja, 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 Prej për porat jo për masë të lehajtë. Hajde, bismillah. Ka dalë. A, va, va, va. Burra, majdë. Lahra zola i në seni. Zot ju lash nësh. Hajde mirë, seni. Hajde të prit të pomin me muzik live apo me DJ. Zot ju lash nësh. I klera mu i dull t'a u lota! Po ka dole. Qa i ki pun për? Po po mirë. A po ljudhë është? Ka pak. Murat? Urna! A u mërzit bre burë. Valoj as pa ta jo! Zot ju lash nësh, mësë mërzitni. Kom sh nësh e zotit patet njërt! Biba mu i t'a u ljudhë! Valoj që ka dole. Qa i ki pun për? Mirë, mirë, po ka përcim, po. Ani mirë i qolla. A u mërzit bre lejle? Valoj po bol, as pa ta jo! Mësë mërzitni zot ju lash nësh. Falimin e s'ka shnësh. E, a i kanë thonë, shka u le, ko me dek, shka u në reqë, ko më prish. Me dy një, Bibo. Ti djallë që shje, i guna je për bacë, a po rritër? E, grus. Ani mirë. Pak, pak. Ani mirë. Meftar. Urna. Zot ju la shnësh. Kof shnësh, edhe ju zot ju la shnësh. Kof shi shnësh, e mos u mërzitë. Jo, jo. Qa ke me bo? Ton jem bitë e dikët. Kanë thonë këtyre herë, a i kërit e kem, që ati e s'kem qare pashku. E vërtetë o kësaj. Dikush ma herët, dikush ma vonë, për pashku ty ben kem qare. Meftarë. Urna. Mës të bona i tepërt, po, qka në kojke Allahile, prej qkoj diqë? Po, ty i bërë në kojke që ashtu e, shkoj. Ajra me ti po, shpirti po, burri mirë o konë. Shomi mirë. Sko 4-5 ditë që e kumë poshtu nore të kullut një ljopë, Mirë brev dhe këpoj, shka u bon la hile kështë të shpejt? Pa e valoj nuk po divi si, o shkru që është dojë hajtë. Me që me fëtarë e zotë ju marrof dhe losh, nërë të me së mërëzit dhe se s'ke një asë në falosh. Pse e mërë burë s'ke me sotë? Pse, kënë në mujtë, në vështatë s'ke me alonë dhe që të kështë pështu me neve i shko. I kemë alonë, po nuk pështoj. O hajvan, nuk i thuhet njerit zotit marrof, o madhafakart koft. Po i thuhet zotit lash nësh e ke mik. A nga qa dhe nere përse? Me gjam eftarë dhe zotit lash nësh, a e në mërzit për qatë plak. Nuk o konë plak. Me gjam eftarë dhe për qatë plak, a e në mërzit. Nuk o konë plak.
Me zem e ftar amër zetë për ca djallë që dhek. Nuk o konë djallë. Me zem e ftar të kuj s'pe jakom që në orën e dhek se në pa djova se mërë që ta.